Qyre, çka po thotë? Tem që shkem mujt. Të lutem, pranoje këtë dhuratë dhe bashkë me të prano zemrën time e cila ende rreh për ty. Të dua shumë, Genci. Xhemajl ka ndonë një farë keqkuptim, unë as... Nuk një kurrfarë Genci unë. Nuk një nuk kurrfarë Genci, ha? O Xhemajl, ai postieri tha çoja digimonit mrena asaj këkërdhis me flokë kaltër ta. Ah, që ku ka kon ka pa shkruaj, ma u da. Xhemajl! Po, qit, ule aty. Emanuel, nuk e kum prit qit sen prej teje. Për hajrë. Zgati, zgati. E po që. Unë e ti, jena single. Hm? Sytë më së shoh. Xhemajl!